Përndir të ditës së infermierisë, studentët e kësaj dege po ofrojnë shërbime falas në sheshin e qytetit. Sipas profesoreshës Gyle Regja, ata po promovojnë rëndësinë e shëndetit duke treguar edhe punën e tyre që bëjnë gjatë studimeve. Sot është kemi bëjmë me promovimin e ditës së infermierisë, e cila është nesër me 12 maj. Festohet kjo ditë edhe për në cilësinë e promovimit të kujdesit ndaj shëndetit të njerëzve dhe të komunitetit. Populatës, ko të bëjmë me promovimin e punës që bëhet, kontributit që është jashtëzakonshëm ndaj populatës në përgjithësi, në çfarë do kohë dhe në çfarë do për çfarë do moshe ose çfarë do periudhe të njerëzve. Drejtimi infermieror e promovon punën e vet në komunitetin e populatës që të ofroj shërbime, të ofroj kujdes, promovej shëndetin, shëndetin publik, cilësin, vlerat, gjitha, të me thonë është e gatshme në çdo kohë të bëj këtë punë dhe këtë shërbim. Në këtë aktivitet po marrin pjesë 12 studentë, ndërsa edhe nga qytetarët po ka shumë interesim për të marrë shërbime mjekësore këto. Sot i kemi 12 studentë, cilët janë të angazhuar në punën që do të bëjnë ndaj popullatës, cilët janë të interesuar. Interesimi është jashtëzakonisht i madh. Jo me lumtur që njerëzit janë të vedeshëm dhe për edukimin e tyre shëndetësor, se si duhet bëhet, që të kujdesen pa marrë parasysh a kanë nevojë apo nuk kanë nevojë, është me rëndësi që të vinë të përcjellin gjendjen e vet shëndetësore, edhe pa marrë parasysh a kanë probleme shëndetësore apo jo. Në momentin kur vinë, mund të rastisin që ndodh që kanë tension të lartë ose glikemi të lartë, atëherë prej anës tonë konsultohen, këshillohen që të shkojnë trajtim ato të jashtëm nëse është e nevojshme. Dita e infermierisë do të shënohet edhe me aktivitete tjera që pritet të mbahen nesër.